Dëmtimi i argjinaturës mbrojtëse në Brigj të Kirit është kthyer në problem serioz për banorët e lagjes të Herojt në qytetin e Shkodrës. Banorët shprehen se argjinatura po shembet dhe se askush nuk merr masa. Një situatë e tillë është bërë problem prej rreth 5 vitesh dhe banorët apelojnë që bashkia të marrë masa sa më parë. Kjo pasi kur Kiri të mbushet me ujë, situata do të bëhet më problematike. Problemi është tapja e Kirit, po shembet edhe nuk merr kush masa për tapjen e Kirit. Për çdo vit më tepër janë ka shemen, kërkojmë bashkisë, marrin dorë përgoditjen e tapjes Kirit. Tash sa kohë ti gjendja, po ta ndrynë herë. Tash gjendja është 4-5 vjet. Kjo punë për çdo minutë e më tepër, për kur vin shirën e dimrit, kjo është më rrezikshme për banorët. Tamam, po vazhdo grymjen. Grymjet shefe, grymjet kallzon vet, janë të hap koshat, nuk do të mja ditë asnjë. Ne në banorët e lagje, rrezikojmë. Dimrin e arshëm këto rrezikon për më fut ujë. I bën thirrje kryetarit bashkisë, instanca që janë marrin masa sa më parë. E grynte ujë dhe marrin po. Bashkë grynte ka 4-5 vite se marrin zhavore e kanë ujë këtej, a kanë andaj mon tjetër. Andaj këtej na ka familje. Këtej na ka familje. Po kena bërë kërkesa, po në vesh shordën që me thonë. Kisha bërë thirrje kryetarit bashkisë, bënet vetë se të marrin masa. Bilet pak në gjatë verë, se vitin e arshëm të rrezikon, po më fut ujë. Janë rreth 30 familje që mund dëmtohen si shkak e rryrjes së argjinaturës nëse nuk ndërhyhet.